Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 1158, duka i Saksonis dhe Bavaris Henry Luani themelon qytetin Muni në brigjet e lumit i Sar pra një kuvendi murgjish benediktian. Kështu qyteti mori dhe emrin Muni nga bavarishtja Minga, murg. 1775, lufta revolucionare amerikane, Kongresi Kontinental krijon forcat armatosura, duke shënuar lindjen e ushtrisë së Shteteve të Bashkuara. Të nesërm George Washington i emërohet komandant i përgjithshëm. 1777, flamuri me 13 shirita të bardhë dhe të kujë dhe 13 yje të bardhë në sfond blu miratohet nga Kongresi si flamuri i Shteteve të Bashkuara. 1789, uiski distiluar nga Misri u prodhua për herë të parë nga kleriku amerikan Elijah Craig dhe u quajt Bourbon sepse kleriku Craig banonte në qarkun Bourbon të shtetit Kentucky. 1830, fillimi i kolonizimit francez të Algjerisë, 34.000 ushtar francez fillojnë pushtimin e Algjerit, duke zbarkuar rreth 27 km në perëndim. 1846, kolonët anglezë në Sonoma, Kaliforni fillojnë një rebelim kundër Meksikës dhe shpallin Republikën e Kalifornisë. 1841, parlamenti i parë kanadez filloi punën në Kingston. 1872, Kanadaja legalizon sindikatat e punëtorëve. 1900, Hawaii bëhet territori SHBA-s. 1907, gratë në Norvegji fitojnë të drejtën për të votuar. 1927, presidenti i Nikaraguas Adolf Diaz nënshkroi një traktat me SHBA-n, duke e lejuar ndërhyrjen amerikane në shtetin e tij. 1940, lufta e dytë botërore. Parisi bie nën pushtimin gjerman dhe forcat aleate tërhiqen. Po këtë ditë Bashkimi Sovjetik paraqet një ultimatum për Lituaninë, që rezulton në humbjen e pavarësisë lituaneze. 1945, Myanmari u shlirua nga Britania. 1949, u formua shteti Vietnamit. 1962, themelohet në Paris Organizata Evropiane për kërkime në hapësirë, sot Agjencia Evropiane e Hapësirës. 1965, një triumvirat ushtarak mori kontrollin mbi Saigon në Vietnamin Jugor. 1982, forcat argentinase ju dorëzuan ushtarakëve britanik në ishujt e Falklandit. 1996, rebelët çeçen morën 2000 njerëz peng në një spital në Rusi. 1999, shirimi i Jakovës nga pushtuesit serbë.